Vëllezër, motra, nderuara, sot do flasim ose do nisim një tematik të disa ajeteve të Kur'anit, po që si mbarojmë do sot. Sepse ato janë disa ajete që në 1438 vjet të Islamit, që kur kanë zbrit, e deri sot e kësaj dite që ne do i nisim sot me lejen e të Madhit Zot, nuk mund të imagjinohet se sa mendje i ka vënë punë. Nuk mund të imagjinohet se sa miliona dhe miliarda njerëz i ka bënë të lotojnë. Nuk e ke i den vla dhe motër të begatoft i madhi Zot se sa këto ajetet të cilat ne do t'i fillojmë sot kanë ndru jetë në njerëzve dhe i kanë kthyr nga negativ në pozitiv, nga të humbur në udhëzimin e pastër Islam. Janë disa ajetet fundit të surës Zumer, të Kuranit famlart. La haula wa la quwwata illa billah, për libër që zbriti i madhi Zot. Kuran e ka emrin. Famlart dhe i begat është përcaktuar në Kuran. Çdo ajet i tij ka vlera të ndryshme të veçanta, këto që i përmendim ne kanë dimensionet jashtëzakonisht specifike dhe të veçanta që çdo musliman dhe muslimane duhet t'i di, t'i lexoj, t'i praktikoj, t'i kuptoj dhe t'i shijoj. Ajeti i parë. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tha o ju njerëz, s'ka thon o ju musliman. Ka thonë o ju robrit e mi përgjithsisht, besimtar e jo besimtar, musliman e jo musliman, adhurus të një zotit vetëm, apo ju që adhuroni dhe zotrat tjerë. Ka thonë o ju njerëz, o ju robrit e mi, s'ka specifiku në këtë rast, si qka jetë tjerë që thotë, ja ju e ledhine a menju, o ju që keni besuar. Këtu ka thonë, kul ja i badje ledhine së revu ala e mfuzim, la të khnatu mir rahmetillah, tha o ju robrit e mi, që në tokën time, pa drejtësisht, pa asnjë drejtë, e keni ngarku veten me gjinafe pa fund. Një që zbeson fare ka bëj gjinafin e madh mohimit. Një që i bën Zotit shok apo ortak i ka shoqëru Zotit vërtet dhe i Zot tjetër trem. Ne si musliman kemi bëj gjinafe mbi tokë, se ne si jemi engjëj. Prandaj i madhi Zot në këtë ajet është ajeti më shpresëdhënës i Kuranit famlar dhe më gjithë përfshirës. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tha o robrit e mi që veten e juaj e keni ngarkuar me shumë mëkate. Çfarë ndodh me njeriu kur e ngarkon veten me shumë mëkate? Se mëkati vllah dhe motër të begatoft i madhi Zot është një mikrop për shpirtin. Është një goditje për shpirtin. Mëkati dhe gjinafi ta vjedh lumturinë e shpirtit. Ta merr lumturinë e jetës. Ta rënon ty lumturinë edhe optimizmin e jetës. Nga jenë rregull ti të ka pa i madhi Zot me gjithat mirat, vjen gjinafi dhe ti e humb mirësinë e jetës tënde. Ajo të vret ty ndërgjegjen dhe shpirtin pafund. Dhe kjo ndodh me të gjithë ne. Kjo ndodh me të gjithë njerëzit që janë gjallë përveç atyre që kanë vdekë. Kush janë ato që kanë vdekë? Pa vdekë akoma realisht, ato që i ka vdekë shpirti fare dhe sa do gjinave të bëjnë nuk e njin. Kanë vdekë ato. Kurse ne po flasim për njerëz që akoma kanë shpirt gjallë. Mund ta kenë shpirtin vetë smur, me smundje të rënd. Ato prapë ndjejnë këtë keqen e gjinafit. Njerëzit që e njin më shumë idhësinë e mëkatit dhe gjinafit janë njerëzit më devotshëm, se e kanë pastruar shumë shpirtin e tyre sa gjinafi i dëmton shumë. Ato është një mikrobi i rënd shumë, i dëmton shumë sa ato janë aq të gjallë sa mikrobi don ti vdes dhe ato e ndjen shumë. Kurse ai që ka vdek i vjen gjinafi, ai as nuk ndjen varë asgjë, se është i shkatrur plotësisht. Pra nga shenjat, la uksimu bi jom el khijame, o la uksimu bi nefsi lewame, betohem pasha ditën e kiametit, betohem në shpirtin që është shumë qërtus. Shpirtin që është shumë qërtus, kush është ai muslimanit i cili është mirë, vjen gjinafi e mërzit atë e qërton. Pse bore, pse hidrove të madhin Zot, pse e shkatrove lumturinë e jetës tënde, pse e shkatrove progresin e jetës tënde, pse e more lumturinë e jetës tënde, ishe optimist, pse e ktheve në pesimizëm jetën tënde. Kjo është shpirti mirë. Kjo është tregon që akoma je gjallë, përmisohesh. Edhe shkon, po i madhi Zot i qofshin falë ati, e kur fleta i ka folë a i që në ka kryu, që e din mirë, a i e ka dit mirë dhe për Tiranën, e ka dit mirë edhe për Prishtinën, dhe për Shkupin, e ka dit për Shqiptarin, ku do që janë në Perëndim, dhe ja ka dit atyre kushtet, dhe ja ka dit atyre që mëkati është afër, dhe ja ka dit atyre që gjinafi nuk është largë, dhe ja ka dit për ne që jetojmë çdo dit afër mëkati dhe mund bim në të. Dhe ka thonë, o ju robrit e mi,
që e keni ngarkuar veten e juaj me shumë gjinafe. La taqnatu min rahmetillah. Mos e humbni shpresën ke mëshira Zotit. Sado që ti keni çu gjinafet deri në skajet e qeve, mos u mërzit. Pse inna Allahu yaghfiru dhunube jamia. Allahu i fal gjitha gjinafet e jetës. Kështu ka thënë Kurani famlar. Prandaj thash në 1438 vjet të jetës islame dhe kuranore, njerëzit në bazë të këtij ajeti janë furnizuar me emocion të jashtëzakonshëm, sepse njeriu ka nga ato që i mashtron shejtani, bën një gjinaf, bën dy, do ta lej unë atë. Pendohem ke Zoti, kthehesh mas javë. Pastaj pendohesh prap dhe më kthehesh prap mas 3 ditësh, pendohesh prap nesër, më kthehesh prap për një ditë gjinaf dhe ti thu, unë s'jam për islam, unë s'jam për këtë rrugë, unë duhet largohem fare. Unë jam i keq, unë që e kam afër shejtanit. Jo se Rahmani thret me këtë ajet, la taqnatu min rahmetillah. Inna Allahe yaghfiru dhunube jamia, innehu huwal ghafurur rahim. Tha jo, mos e humb shpresën kurrë se ai është më mëshirues i mëshiruesve, është më i mëshirueshëm me njeriu se sa nëna me fëmin. Tha i fal ai i madhi Zot dhe se ka për problem gjitha gjinafet që i ke bërë deri sot. Ti fal sot në xhuma, të pastron fare, bëhesh si engjël, bëhesh si fëmia që del nga barku i nënës. Pse? Pse ndodh kjo? Inna Allahe, sepse i madhi Zot thotë është falës dhe mëshirues i madh. Vetëm ki frik dy gjëra që po i bërës falesh. E para pse thash është gjithë përfshirës si ajet, sepse i thret dha ato që i kam bërë shok Zotit kthehen në besimin e pasër ta besojnë atë një dhe një vetëm. Edhe ato që e kanë mohu Zotin kam bërë këtë vepër penale të pafalshme në tokë, në qofë se kthehen dhe bohen musliman dhe besojnë Zotin, i fshien gjitha gjinafet që i kam bërë dhe gjitha mohimet deri në atë qast. Që të falen gjinafet, zdo t'i bësh dy gabime se pasaj malkohesh. E para, ti kërkosh falje dikujt tjetër përveç madhit Zot. La ilaha illallah. Si që janë ngatru disa fe, ose ideologi, ose sekte brënda nesh, me shku ke varri dhe me i thonë ati, o ti i dashmi Zotit më fal. E ke shkatru s'fale shkurma. Me shku ke mali shenjë, Zotit në fal, në basi ke lënë kanë atjerën, ke ishë zhaketën e ke lënë aty për bereqet fal, Zotit ty që e ke bërë këte. Se çdo të bëj kanë atjerë aty, vetëm i madhi Zot sa ti që shtita e vjedhin në një, e qëti gjaketën mas 5 minutash kush e di kush ta ka marë, por kjo është gjinaf, i madhë, por të thush aty është akoma dhe më i madhë që më falë o ti i shenë që ke kalu këtu. Kush se ditë në gjykimit, besimi i pasër, me argument, me Kurane, me hadithe, islam me shkencë, jo islam kotë, islam ka thonë dikush atje ke shpia, apo dikush ke lagja, islam real, ka thonë ditë në gjykimit del për para të madhit Zot. I thosë sundu si madhi qithësies dhe ky është gëzimi më i madh për çdo njeri, o robi im të kam falë. Faleminderit i madhi Zot pa fund për ty. Faleminderit që më ke falë. Tha ai dim pse. Tha jo Zoti që ofsha falë, nuk e di qëfar vepre ime është bo sebeb që ti më ke falë. Më ke nderu me faljen tënde. Tha sepse ke qenë krenar në dynja dhe ke thonë gjithë jetën nuk më falë kush përvesh madhi Zot. Ola e këfiru dhunube i la endë, ke thonë gjithjetën, smi falë mu kuzuret, gjinafet, taksiratet që kam bo, padrejtësit që kam bo, përvec sa i që më kryoj. Shisa lidhje bukur. Smi falë mu përvec se sundusit madhë qejve dhe tokës. Tha për këtët kam falë, se ke qenë njëri që e ke kuptu islamin drejt dhe ke thonë që ofë se më falë dikush, apo me shku ke hoxha, apo me shku ke një klerik tjetër, ka në i bilet me mi falë gjinofet. Ikse je i falë, tjepa i bitak, shu njajtë. Kjo është gjinavi modhë. A i vetë, kleriku, hoqa, kushtë do qoftë, si numrojnë gjinavet për vete. Edhe nësesh dhe po gjinav, se karan nësesh dhe për Zotin, e menon për punën e për shpinë. Do të falje i gjinavet ty, qëfar ka kriju hoqa, qëfar ka kriju kleriku tjetër, qëfar ka kriju njerëzia, as tokën, as qjellin, as gjë, as mirësia, as tyst ka kriju fare. I gjithë merita, dhe i gjithë falja, i takon të madhit Zot, tha e di pse të kam falë, i madhit Zot, tha nuk e di, tha të kam falë se më dynja ke qenë besimtari drejt me kuptim islam, ke thonë smi falë gjinavet e mija, kusturet e mija, vetë se i madhi Allah vetë. Dhe unë tha për këtë të kam falë, tjera ti ke gjitha më gjenet shpërblim. Dhe e dyta, mos guxo, si shna është bori pjesë për i nesh zakon, ty thush tjetëri, së të falë Allah u ty, o gjinafjar, o më katar, o i keq, së të falë Zot i ty. Më usjel ashtë për me tjerët, më usjel kesh me tjerët. I ke pa ca, shovin,
edhe kur me të pa me ato që mendojnë që je gabim, sillen ashpër. Zdike gjë nga feja ti, që ke i devijum ti, që ke sekt këti. Këto kanë agenda tjera, ti mos u merë fare me këto ti. Po ti mos e bën këtë gabim se i madhi Zot dënon pastaj. I madhi Zot me e boti këtë që mi i thonë tjetrit, gjinafqar, i devijum, i keq, ti zbon, e shef që gjinave zbon, që ke ignorant, ti s'falë Zoti. A ti që të bon, i madhi Zot, ti i thua ti i këshu, kur ti nuk falesh, në zjarë gjenemi shkon. Dy vlezër kanë qenë prigjaku, na dilë vërtet të regonë Muhamedi a.s. Dhe njëri, ishte vese. I e ta i kështë kaplu, pinta alkohol, në kishte dëshirë femrat. Shëshri e keqë e lunë të bigjos. E kishin mbuluat e veset. Laj tjetër, me namaz, me agjërim, në është ta ka qenë horë si puna jonë, se stregohet me specifika se hadithi është esencial, edhe si kur e kështë sprovuat laj tjetër, sa i ere shifte, me i folier me butësi, me i folier me mirësi, me e këshilu i erë, me jamaru i halë, me jamaru i punë, me i busqesh i erë, janë zi u jetën lajtë, o gjinafqar, o pianec, o bigjosqi, o i keq, o këshu, do i lesh to apo nuk e ke i den që a ka përgjet. E a i amma më lera atë, e ke parasysh kur je me vese, zdo me të në tënde, se ti si e knaq me vese të tuja, sa e shikon të prap, o gjinafqar, ty s'tval kur Allahu i tha i dite, la haule, wa la khuvete, i la bila, ku shetis zoti, ku dindi, fale apo s'fale i madhi, zot mund të ketë një mjerë shvetime që zoti o ta valin ditë gjykimi, tha, o më katar, o ti që je pjanec. Imagino, është gjua një muslimani kjo. Është gjua një muslimane e kjo. Profeti a.s. e çuditshme. I erdi njëri i pishëm sytë profetit. Subhanallah al-adhim. Ne kemi ëndër me pa në ëndër. Jo ta kishe realisht, live. A i ekste bohat gabim, ishte ideur totalisht dhe qëlloj për para profetit a.s. E kse shtyrë shëjtani mi më katë ka isë madhë, për parë profetit, turbi madhë. Dhe profeti, bashkë me shokët, ishte, sa e panë, unë gretë njëri. Tha, të malkoftë Allahu, i tha ati që i kështë pirë. Edhe e boni lanet, e malkoj, tha jo, Muhamedi a.s. Tha jo, mos e bonë atë. Sepse tha i e donë Allahun dhe dërgumin e ti. Se ne zbëjmë gjinavën e. Ku del t'u e drejta t'i thush tjetërit, malkum qofsh, i shkatru mje, s'tfal Allah, kush je ti? Pse i merë këto drejta ti që i ka vetëm Zoti gjithësis? Më qofë se je i sinqert, se këta e bëjnë dhe t'pa sinqert, që du me nga tru njërzim, po dhe më qofë se je i sinqert, mos e bën kur këtë gabim. Por, këshilo me urtësi, me menquri, dhe këshilo pakër pak, se ke i mi kusure vetë regulot tuja tjerë. Mos bësh si profesori mëkatit kot se ti ke, dhe kemi pa fund vetë gjinafe, mos rrim gjithë ditën duke u marrë me të tjerët. Një këshill të përgjithshme dhe vazhdo jetën se i ke vetë kusure sa të dush me ti numëru, s'numëron me kompjuterin bashkëkor. Ç'ke që merresh me të tjerët? Kur të del rasti në familje, kudo, me butësi, me mençuri, dhe duke ja thon drejt tjetrit, o filan, ti e ke këtë mëkat, po, kam unë më shumë se ty. Haj ti lem gjithë bashkë mëkatet që kemi. Kjo është gjua e një muslimani të mençur. Vizionar, që ka kuptuar islam real, jo mashtrus që sillet majtas djathas, që është futur në mjaltin, në esencën, në bukurinë dhe pastërtinë e Kuranit. Ky person, kur i tha, ty Allahu stval, lajt vet, u hidhru i madhi Zot. E mas pak kohë është i ndodhë aksident. Ky që kështë qenë me këto vese, i ditë e kështë thonë, me njetë, kështë thonë, do këthej, alkoholi, së më zori faqe bardhë. Rruga me femra, nuk më lanë asë një loj dignitetin jetë. Rruga e bigjozit, asë një të mirë s'pash. Ate lekë që du t'ja qësha fmive, ja qova njëri u t'huj që kështë hapë qëndrën e bigjozit. Gjitha këto mu më shkatrun, i madhi zot mi e forcë, unë du me këthy ke rruga pasër dhe e mirë islame. Mos u qudit la, dhe i që ty s'ta pret mendje që mund të kthej, a i këthen dhe t'i quditesh. Asë njëri, sa është i gjallë, mos gudzo me thonë, ky zbot kur musliman, bohet a i dhe më i mirë se ty. Edhe u këthy, tha i madhi zot, me njetë pasër, më këthej ke rruga jote, kam po shumë gjinafe, po dera jote i madhi zot është e hapur për t'falë. Më bas pak ko është aksident të dy vlezit vdesi. Tërkom profeti a.s. dalim për para sundusit madhë gjithësis. Tha o ti që u pendove të kam falë, shkon në gjenet,
Tha ti që i thej këti s'kam fal, ti si e fal, shkom gjenem. Thot profeti alejhi selam. Mëse ngatro veten, me thonë filanin se fal, mu më fal, tjetrin e fal, ule kokën, bëhu besimtari sinqert, i qofshim fal madhit Zot. Të kemi njët me na fal neve. Mos u merr me tjerët, sepse ti nuk je Zot në tokë. Sugjero, këshilo, me butësi, si që kërkon islami, në formën më të mirë, jo me inat, kul ja i badi e ledhine e srefu ala në fusihim la, të khnatu min rahmetila. Tani e lam, nuk i themi askujt, nuk merim me askon, merim me vetën ton. I madhi Zot në raport me ne gjithë sahabë, ka nërat akor që kjo është ajeti më i mëshirë shumë i Kuranit, mos e umë një shprezë dhe një mëshira i Zotit, se i falë gjitha gjinafet i madhi Zot. Pra ndaj t'i gëzohu sot për gjuma, sot pa dal nga namazi kur t'mbarojmë, thuj i madhi Zot kusur e kam, mi falë gjitha, pendohem këty, e ta i bumin e dhembi, kemen la dhembele, ku shpendohet për i gjinaf, është i soj se e që se ka bo fare. Bone i gjinaf, elhamdulillah, bone i gjinaf, s'ka gjo me t'ndalu ty mos me e bo, ose mu, i e fiksu, da e boj, të vjen men, ka thonë Allahu këshu, vje shejtani hasë s'ka gjë. Dhe e bon. E dini i madhi Zot të se vetë ka kryu. Thot profeti alejhi selam, deri në 6 orë, nuk e shkruan engjëlli që shkruan veprat e këqija, se po u pendove brenda 6 orës ta falat gjinaf. Andaj i gëzohu vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, sepse falen gjitha gjinafet. Edhe mbasi e ke bërë gjinafin, je përpjek mos me e bo, dhe e bën 6 orë ke kohë të falet ai gjinaf. Më qofë se ti thu i madhi Zot e bëra më fal, pash madhështin tënde, se shkruan fare, i nuk e gjeti fare në ditë gjykimit atë. Prandaj thot, po që të plotësohet kushti për t'u fal, thot, wa enibu ila rabbikum wa aslimu leh. Tha ktheuni me pendim, vazhdon ajeti vijus, tha ktheuni me pendim tek i madhi Zot për para se t'ju vijuve vdekja. Dhe kushti dytë, esencial, se të farë ndodhë, ka një për logaritje të mrekullueshme Kurani, se më qofë se e shlon vetën në gjinafe, për shumën, po ta lejmë hutben vetëm kaq, alhamdulillah dhe gjemati, dalim bëjmë gjinafe. Këshu i bjen me të shkatru Zoti ty, se më qofë se apet dera totalisht, bo qëfar dush, u shkatrove ti. Ka thonë, diqeni atë më të bukërën që ju kam zbrit për Kurani në famlartë. Se që ndodhë, për qëndrohesh në Kurani, për qëndrohesh në Islam, e kupton atë drejt, bon pak gjinafe pra. Se qatë vleti pastaj që u bore musliman, më qofë se ti e musliman, tjetëri është jashtë islamit, i musliman bënë më shumë gjinave, sa i që së është musliman, qatë vleti që u bore musliman, qatë vleti që sytë të ujtë vyra pa në Kuranin famlar dhe e lexun, qfarë të vleti ty që u informove për Muhammedin a.s. dhe njetën brilant të ti, qfarë të vleti ty që erdhe në gjuma dhe të gjove fjallën e fushë i plotit. Pra ndaj thot, meruni dhe afroni afër, Kur'anit famlart, më të bukur se unë ju zbrita përpara se t'ju vi pa pritë mas vdekja dhe pastaj s'ka mendim. Ç'a ndodh? Thot Zoti i gjithësisë tre grupe, që i përmend këto njëra mas tjetrës. Grupi i parë, se ka njoft Kur'anin. I ka shku dikush dhe i ka fol e ka tallat. I ka bër ironi. Thot kush nuk ndjek Kur'anin dhe spendohet, thot, në të khule nefsu ja hasret ala ma farrët të fi gjembila o inkun të ulemine sahirin. Thot, grupi parë që vdesje, ka plon vdekje dhe s'ka bor as njërën për i këtyre, thot, mjerë për mua. Shfar kam lën unë pa i kry ka ato që murdhroj madhi Zot dhe kam qenë nga ato që talësh me fenë ti. Ky është grupi parë. Grupi dytë e përmend, në të khule, lau anna Allahe hadani le kuntu minel muttëqin. Kjo që e thash fillim kur e nisa. Grupi dytë, kur vdes dhe shkon atje ke i madhi, Zot thot, ah, të më kishte udhëzuar Zoti, të isha bërë nga njerëzit e devotshëm, se këtu s'pas ka vlera si gjë përveç devotshmërisë. Kur e komentojnë, thojnë, shpirti keq që ka pas, vazhdon me të keqe, tha si kur më Zoti më kishte udhëzuar. Ah, Zoti t'la pa udhëzim pra atër. Pse qej dhe tokën për shfar i krijoj? Kuranin për shfar e zbriti? Librat e shenjtë përpara për çfarë zbriti? Profeti Muhammed alayhis salam për çfarë erdhi? Profetët përpara për çfarë erdhën? Logjikën për çfarë dha? Shikimin për çfarë dha? Dëgjimin për çfarë dha? Të folurin për çfarë dha? Nuk janë gjithë këto autostrada e këndshme udhëzimet që ti të futesh dhe të ecësh në të dhe pa turp në mënyrë qesharake thon lau an Allah hadani la kuntu min al muttaqin. Nuk ishte udhëzuar i madhi Zot, unë do isha nga ato të devotshmit. Jo, s'ke dash vet. S'ke dash më u bëj devotshëm. E ke neglizhu këtë punë, jetall me fen,
Ke thonë, vetëm ai gjibo veprat mira, vetëm ai është i mbarum, tjerët mashtruesit janë në rrugë drejt. Ja, shef filan mashtruesi eci, filan mashtruesi eci, intriganti eci, ai që është i keq eci, i mirë, i gjibo ka veprat mira, s'ka vlerë. S'ta ka pas Zoti, ja ke pas vetë, s'ke kuptuar asnjë urtësi të kësaj bote. E u të kule, i treti, hinet e ralë adhabe, i treti thot, kure shef dënimin e zjarri gjenemi, thot, a kam ne i shansë të kthejem dhe jenë dynja. Jo. Për çfarë? S'le ndeshje futbolli papa. Qa me të këthy pra futbol dhe shofësh? I tha i grut, modit zot, më kthej dhe jenë, shfar të kthej, s'le telenovel papa, vetëm për fesë kishe ko. Këto janë tre grupet që pëtregon i madhi Zot që pendohen, ke ishin këtë botë. 70 vjeç, ti isha dhe jeri i ri, gjithë jeta kështu i shkoj shqiptarve. Ti isha dhe jeri i ri, po, 10 doktoratura kështë e për të bërë. Sa ke mbaru gjimnazin me zorë? Gjithë jeta pendim. Kam pas talent shumë futbol, Mesi as i gjosë, unë më i mirë se ai. Po pse s'lujte, isha i qi për tasë. Qatë vlejti, kështu do bëjë, po të njojtë të jemi në ditë gjykimit. A ka në i shansë prap të kthehem unë nga të botë? Jo, se për herë tret ka fillu një telenovel, për herë tret po e qovin shqiptaret. Kone kënë dispozicion? Më kthe dhe i erë, tha njëri, 65 vjeç, po të dalë që aty ke rruga, akoma duke lujt dominosht. Qa me të kthehem o ty? I ke gjitha situatet, kështë ka fajnë ty që s'po e cën, e një gjonë e zanin s'vje për gjuma. Shikon ju jetë natën, s'mendon një që ka zotë. Shkove 65 vjeç dhe do thush anem kthej edhe herë. E çam me të kthy prap ty më? Ti gjithë kohën e kishin dispozicion, për bilardën e gjetë kohën, për dominonën e gjetë kohën, për tavllën e gjetë kohën. Çfarë të pengoj ty që nuk u bore musliman? Pra ti ke pas gjitha kushtet për të bëu. Por çfarë të pengoj ty më u bë musliman se ishe mendje madh? Ty të pengoj më u bë musliman sepse ty të mashtruan mediat. Ty a di çfarë të pengoj ti më u bë musliman se ti ishe ignorant? Se s'dishe. A i di çfarë të pengoj ty, se ty të bo gjinafi dhe të njit me shpirtin ta dhe i kishe me në gjithë ditën, ke më gatët. A i di çfarë të pengoj ty që të bo është musiman, sepse si shë jeri menqër të dëgjojshë ato që vlitëshin për ven. Ty të mashtru njerëzit që ishin pafe dhe ti ngele dhe kërkon me ardhë, i ke pas gjitha favoret edhe kushtet. Por më ndimasia, gjinafi nuk lanë dhe Zotë i e përgjigje, bela, ka të gjahet ka ajati fe këtë dhep të bjaus të këbërto, kun të minë lë kafirin. Tha jo, s'ka këthi më, sepse të adhami dynja, ishe më ndjemadh, ishe mohus, dhe vazhdove jetën tënde, pa e kujtu i jertë madhin Zotë. O vlejzër motrë ndëruara, a do bojmi dhe ne që kur t'japim shpirtin themi, mjerë për mu që e glash pa i zbatu ato që murdroj Zotë? A do bojmi që shara kur të hikim botën tjetër dhe themi sigur Zotin botë e devoqëm, gjitha kushtet i kemi u bojt e devoqëm këtë botë? A do bojmi nga ato që kur shofim zjarë në gjeni, më kthej dhe jeri madhi Zotë, e kishe dispozicion shtë gjë, jetë pa fund të kishe, pëse se bore? A do bojmi nga mëndjëm dhejt, nga mohusit, nga ato që shtë gjë e bëjmë këtë botë përveç lidhjen me të madhin Zotë, atëherë s'ka vlerë, ke dalë jashtë qëllimit. Qofë se të begatoni madhi Zotë, u ju në gjilla u ledhine të ka u bime faqet im, dhe ato që ishin devotëshëm, i shpërblen Zotë me dhuratat pa fund më atje. Këto janë ajetet e surës Zumer që po vlasim ne, që e ndryqojnë logikën e njëriut, i api njëriut kuptimin e vërdet, që ka të boj me qinë me të plot fuqishmin Allah, wa ma qadrullah, këte vetëm do të themë, zdo të komentojmë, wa ma qadrullah haqa qadri, wal ardu gjemi an kabdatuhu jo me lëkijame, ose ma watu me të ujatu mbi emini, subhanahu wa ta'ala ma ju shrikun, tha njerëzit në tokë, si ashmun Zotit madhështin që i takonë. Pse vla dhe motër të begatofti madhi Zotë, sa i madhërishëm është aji? Qëfar shmimi ka? Thotë, ndit në gjykimi do të shikoni që tokën gjithë që ju mashtrut në të, do të ketë në grushtin e ti. Qej totalisht i shkenca po mahnitet me to, do t'i ketë në bështirën dhe të përullura në djathën e ti. I larsuar është Zotë i gjithësis nga të gjithë shëqërojnë ati njerëzit. Dhe subhanallah al-adhim, dhe me këte e mbyllë, kur i erdi Gjebrail emini dhe i tha, o Muhammed, po t'i thema jetët e surë Zumër, o ma qadrullah haqa qadri, dhe njerëzit në tokë s'pe jashmojnë Zotit madhështin që i takon toka është në grushtin e ti dhe qejtë të mbështjerë në djathën e ti, i lartësuar është a inga qëfar i shoqërën njerëzia, hypin minber gjamis dhe ka fillu duke e recitu, o ma qadrullah, Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam, që e kishte Kur'anin në esencën e shpirtit dhe zemrës ti, dhe thot pasha Zotit sahabët që kanë qenë aty, kur ka fillu duke e recitu këta jetë me madhështi, me fuqi, duke fol për të gjithë fuqishmin Zot, filloj minberi deri sa u afrum se tham po bjen profeti bashkë me minberin se filloj dridhej.
Dhe mbasi u dritë dhe mimberin atko u drishin zemrët atyre burrave të mëdhej që shpërndan islamin dhe e majten atë me dinjitet dhe i tregun botës me forcë shpirtërore, me forcë morale, me forcë arsyetimi, me forcë logjike, me forcë vizioni, dolën pa dhe i tregun botës në atko që islami fillon mirësi dhe mbyllet mirësi, islam do thot besim zot dhe veprat mira, islam do thot moral dhe mfundër sjellje, islam do thot e bukur dhe e bukur mbaron, islam do thot jetë, islam do thot dinjitet, islam do thot fizikëri, islam do thot jetosh me zotin tënd, islam do thot kënaqesh me veten tënde, islam do thot vdesësh lehtë, islam do thot dalësh krenar ditë gjykimit, islam do thot shkosh në xhenetet e përjetshme. Këtë e bën sahabët, këtë s'po e bëjmë ne dot sot. Sot ne kanë kthy islamin ton terrorizëm. E ne s'po jemi denj me shkollim, me lexim, me studim, me dinjitet, me moral, me vepra të mira, ti tregojmë tokës që kjo është mashtrim, islami real është ky. Ne s'po e bëjmë, ato e bën. Mësuesi i madh i njerëzis, Muhamedi alayhis salam, ja mësoi dhe ato e përthithën mjaltin e islamit. Ne kemi ngel në klasë sot. S'po them ne xhami sabah, përgjithsisht. Allahu na udhzoft. Amin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Elain hasen el kelami wa ablagan nidham. Kelamullahil melikil azizil allam. Lavdet pa fund me të madhit Zot që na udhëzoi në këtë fe madhështore. Mos na kështu udhëzuaj në këtë islam bukur, vetëm ai e din çfarë skuta është e errësirave dhe të mëkateve do të ishim. I madhi Zot na i fal gjitha gjinave të jetës tonë. I madhi Zot, unë që po flas dhe xhamati që më dëgjon, kemi kusurë ndaj teje. I madhi Zot, kemi ardhur këtu sot me ju bind madhështisë tënde për xhuma dhe me të kërku falje duke shpresuar që ti do të na falësh. I madhi Zot, sot gjitha gjinave të jetës tonë që i kemi bo fuqi ploti dhe falësi i madh, sot me na i fali i madhi Zot dhe ne me qenë të pasër si fëmia që del nga bargu i nënës mbas saj xhumaje. Amin ya rabbel alamin. Na fal neve i madhi Zot familjet tona dhe gjithë imetin e Muhamedit alayhis salam. I madhi Zot, me merak i kemi falje dhe mëshiroj baballarët dhe nënat tona. Ato që i kemi në këtë botë mbuloj madhi Zot me të mirat e tua. Ato që kanë ardhur ke madhështia jote ndriçoja shpirtin atje ku e kanë. I madhi Zot, arsimoj, bëj të moral që më fali dhe më shiroj të rinjtë dhe të reja tona. Nxiri i madhi Zot nga rreziku i veseve për mirësinë dhe bukurinë e virtytit. I madhi Zot, na i bëj fëmijët tan shkencëtar dhe dietar të mëdhej dhe hafiz Kur'anit famlart. Ruaj i madhi Zot ato nga çdo e keqe. Fuqiploti Allah, ta themi çdo xhumat të qofshim fal. Na mund sot jetojmë si njerëz të devotshëm, të vdesim si njerëz devotshëm dhe themi fjalën la ilaha illallah kur t'japim shpirtin dhe ti t'jesh i kënaqur me ne. I madhi Zot, na jep xhenetin e Firdausit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. Qofse i madhi Zot, na jep xhenetin të qofshim fal, na mund sot ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukur, ti je më i lartë, ti je më i miri, ti je Zoti jonë i dashur.